Dini ai ku më shku këtu. Edhe në përlog s'lojnë me punu. Ku më ngër buk? Dal me vjell. Përshëndetje shikues të ndëruar, unë jam Krishtin Gashi dhe ju jeni me emisionin Drejtësia në Kosovë. Sonte do transmetojmë rrëfimin e një biznesmeni nga Gjakova, i cili ofron prova se për të marrë një kontratë në komunën e Gjakovës, i janë kërkuar 33% e aksioneve në biznes. Hulumtimi zbarë biseda në mes Hajdar Podrimës në njërën anë dhe Hasan Beçaj, vëllait e deputetit të PDK-s Hajdar Beçaj në anën tjetër. Në tavolinën e diskutimit në mes Beçaj të Podrimës është mundësia që kompanisë të cilën Podrimi e përfaqëson të jepet kontrata për riciklimin e meturinave në Gjakovë. Takimet dhe muhabetet ndodhin për shkak se PDK në Gjakovë udhëhet drejtorinë e shërbimeve publike në këtë komunë dhe Beçaj mund të ndikoj tek ai për të lehtësuar punë. I tërë ky skandal shikues të nderuar ka nisur kur në relaksin tonë është paraqitur Hajdar Podrimja, i cili është përfaqësues i Gjakova Reciklimit. Kjo kompani në vitin 2017 kishte fituar ankondin për riciklimin e mbeturimnave, ndërsa në fund qeverisja së re të Gjakovës i kishte mbetur vetëm në nënshkrimin e kontratës. Ndërrimi i pushteteve solli edhe kërkesat e tjera. Përfaqësuesit e kompanisë pretendojnë se nuk arritën të nënshkruajnë kontratën për faktin se njerëzit e lidhur me pushtetin e komunës së Gjakovës i kishin kërkuar 33% të aksioneve në këmbim që kontrata të nënshkruaj. Por të dëshmuar këtë skandal, Hajdar Podrimi thotë se ka prova, në mesin e të cilave një mesazh në telefon ku decidivisht ishin kërkuar 33% e kompanisë. Viti 2017, Hasan Beça. Kush është ky? Hasan Beça është vllai i Hajdar Beçës. Çka punon këy, me çka merret? Punon këtu me bizneset vetë, nuk e di saksi çka punon. Me tregti jemi këtu sana. Hasan Beça i cili u ardh. Tu pi kafe, tha, e ka punon, thash po jam të punoj, çu çu, thash po alas na shkruan, thënë pse. Për vallaz dëgjojnë, kanë neglizhojnë diçka. Mbas ti tri arshit. Qërë, pi kryetarit, bisedova me ta, dhe qëma në Viber, ja qëva në Viber. Atë e ertë puna, dhe ma bo mu 33%, ta s'ka qëra për në nëshku. Ta s'on foli me Hajdarin, nuk rëj. Foli me Hajdarin? Kush është Hajdari? Hajdari vlaj vetë. Qëka është kjo? Hajdari Beçaj, deputet në parlament. Edhe në përfundim, E kryu, thash une, 33% që në ty sun të shkruj. Pse thash se aja është minoritet, është gjinë i femnore, është pa përkraje, pa burra, e mëndon që unë për lypi mi mashtru. Kur unë ty të bëj me 33%, po ti e autorizun, jo, nuk hinkë si lojnë atë pista. Ndashin malon mund këtu letë ma jabin, zdashtën. 33% shkafë. Aksionar me hi, aksionar. Vlloj deputetit? Po. A mund është me nga dëshmu këto, a ki dëshmi? Po, në dokument të japë. A mund është me nga tregu që a shkru në atë mesaj? Po. Pra që ti mesajit, do ditë para ja kom qu, një dokument cëllën ma kanë këthuj me 3 euro, mjë qu 5. Kësi, 6 mi pagu atje. Ma që thënë Viber, ja qova, a unë e kry këtë punë, kur do ditë mas tash, mërësien ka dojnë me bua sanë, ma qoj, jërë më thanë telefon, bisedu më ta, atër unë i thë, shkajnë më ato se s'pidi, akcione, si mësuhun më akcione, nuk ma pas kequ që atë marveshe të njëtjeve që jam adhon i kyqin 33%. Edhe piqë sej e më tutje, ka ndryshu gjithë sanë me shkumbin kastratin e me këta. Mas 33-shit, që si kumë pranu, ka ardhë kontrata me 3 euro mi qu, 6 mi pagu atje. Se i po ata parat e pacollit, une, Donald Trumpi ta. Ku t'ka shkrujt aji? Në telefon t'ka shkrujt? Po mërë, që këtu o kam. A mune shme nga e kalzu? Po mërë, për shkaj ku mërë i tu. Edhe qak, a i nuk ka këtu zotë, jo është me mishë me shpirë të mundu me më ndimu. Asani. E ka thirë lojnë e vetë, prezencë të avullini më konë. Unë, Asani, djali Asanit. I ka thonë lavë vetë, dhe pa ta bo 33% si në të nuk kryot, gjepun edhe dulë fjalla që nuk kryot se u pa në sendat me kontratë e shkontratë. 3 euro, 6 euro. E ka thirë deputetin? Po në telefon, prezencë teme.
Me Viber ka thirr. Tosha çe kusht. Mesazhin e telefon është i qartë, me gjithatë shikues të ndëruar ekipi ynë kërkoj të siguroj edhe prova më të besueshme, që mesazhi ishte dërguar dhe që vëllai deputetit ishte përfshirë në kërkesën për të ndarë aksione në kompaninë e cila synonte të merrte kontratën në komunën e Gjakovës. Në kohën kur emisioni po përgatitej, podrimi apo vazhdonte të mbante kontakte me familjen Beqa. Materialit të cilin do e dëgjojmë tani është filmuar gjatë një takimi të Hadar Prodrimjes me Hasan Beqën, ku diskutohet mesazhi dhe kërkesa për të ndarë kompaninë. Shikoj se ndërruam është data 14 prill dhe jemi këtu në Gjakovë, pasi që kemi thirrë zotri Beqa në telefon, ai me urgjencë ka thirrë zotri Hajdarin në telefon për me mujtë me caktu një takim e mu taku me to edhe me sëru se qka ka ndodhë rreth rastit. Takimi, në cilë është u majtë në këto moment, është u majtë në njani për restoranëve Gjakovës, cilë në kemi shumë ofër. Po, të duke po në këtë këtë një sajder, se ja fut vetë. Po nuk prandoj që ne e kanë lypë, se ne e kanë lypë, Hajdar. Nuk me e kanë lypë, duna me thonë në shqy ty në Hajdar së gjashtu. Së vëllu me thonë, se nuk o qashtu, se ne e kanë lypë. Qa? Nuk me e kanë lypë të lukër përshëmë. Kur? Ka thonë meri ti. Mos me kanë lypë. As mos me kanë lypë. Ti më ke thonë, 33% ose nuk në shkohet kontrata. Në takimin e kafeterinë e Gjakovës, Hasani, që është vëllai deputetit Hajdar Beqa, pretendon se ka dashur t'i ndihmojë Hajdar Prodrimës, që ta nënshkruaj kontratën. Ai nuk e mohon se i ka dërguar mesazh ku i kërkoi 33% të aksioneve në biznes, i cili fillonte të operante vetëm pas nënshkrimit të kontratës me komunën. Fjallë është ku u bo 33% që i ka ndryshu sajnë. Nuk po bo dorë, se ata nuk ne kanë dytë, ata ka thonë asa mëri të, se i bo bëdovë t'ju ku i gjendë të unë e mëri për vetë. Ja. Të në mujmë ja futë. Jo, jo, s'ka nevoj mi fut. Vështë një, s'ka nevoj mi fut. Edhe tjeta, ti thoni në kajdypin 33%, në tartë më të najmë asë mund. Një ka thënë e tja asonit, një në kajdypin ata. Ti e dindorë. Shumë ti e din? Për mund ka thonë, jo për ata, jo për vetë. Ka sa në? Nuk o konë më në pyjtja të për 33%, s'ka ke investua, sa në ti? Jo, jo, jo për atë të darë, kështë të mëjmë. Në morë jetën, në morë qabratin, në të transportin a me e për qabakon. Mujmë i marë qabratin në Bangladeshin. Jo, pra sa të. Të të qef më rajtë, zafë, nuk në thonë mi kanë dypë, pas mi kanë dypë, ata nga thonë meri vetë, ti e dinë si kome mu. Ja, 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 ja. Ja, ja, unë e të bëj bekë këtë dush. Ata i kanë dypa? Jo, jo. Gjithoni në kaj dypin 33%, për ndryshe nuk në nënshkërot kontrata. Për ta sharuar edhe më mirë këtë situatë, po adit takojmë Hasan Beqën. Ai nuk pranon të flasë a ditë duke pretenduar se do flasë pasi të takohi me Hajdar Prodrimin, të cilin ai thot se e ka shok dhe tërë muhabetet kanë qenë vetëm për çështje të bizneseve dhe projekteve të përbashkëta. Alo, i ndërum? Po, a jetë e beton kompanija? Tu shku jam se në kërëm. A në hadë e beton kompanija më në hajtë? O, po hajtë së për të gatë minuta e matë. Drejtësia në Kosovë dhe pas këtij takimi ka kontaktuar edhe disa herë me Hasan Beqën, i cili fillimisht ka pranuar se do të flasë para kamerës, duke kërkuar që pyetjet t'ia dërgojmë me shkrim. Mirë po, edhe pas këtyre veprimeve më vonë, ai i ka rënë pishman. Unës nuk kom çështë as sa mungoj aty, nuk se e takova pak edhe fajtorin, a din, thash na çka kemi bu bisedën me zveti personale, u s'po shfatësh me përmendja me atë karota intervista se zonash. Na po dojna me odhon mundësin, me dojnë kamerë, me na i shpjegu që shkanë e cëto mua vete, që me pas venin hapsine barabart njëjt me këtë zotnin. Po? Ta shi u vlerësane që shpo dëni? Jo, po nuk është e nuk qëndronë, që asë si kom thonë që po him bashk, asë si kom thonë që një mënë filoni, asë do më thonë mundësisht e emnin ta më dvajtë, kam thaj dojtë, që një dhe ujë me përmente, nuk o e vërtetë. Një biznesmen nga Gjakova pretendon se vllai deputetit Hajdar Beqa i ka kërkuar aksione në kompani për t'i hapur rrugë marrjes në kontrate nga komuna e Gjakovës. Hajdar Prodrimi ka prov një mesazh në telefon ku kërkohet dëshmia se aksionet janë bartur në emër të Hasan Beqajt, ndërsa në takimet të filmuara, Hasani nuk e mohon se ka kërkuar aksionet. I vetmi muhabet që bëhet në takimin e dytë është që jashtë kësaj çështje të mbetet deputeti Beqaj.
atë këmë thonë që lovë jam më kunë smërzit nësë është existenza në ngon-go. Luk në ka po dëmë, pasha që të bërë kjo, në ka vëndonë që në ka po dëmë. Thonë më që ka po dëmë? Mo, që në ka po dëmë e dore, asë që ka thonë kërë më që ka kryo. Për të të ju ka thonë në kryo, tonë dole të të ka thonë kryo. Po, mos më morë, Rajdar, po zë. Nuk dhjënë. Mo, jo e dhjënë. Shdima si besoj vlaj tam? Nuk i besoj, për që të punë si besoj vlaj tam. Po shka të lëshë në bëgjë aksimum. Po asaj njëve, as mosti. Se për parë të njëve shka të bajtër, po dërimi është shokë yti mërë, atim këtirë për ta. Jo ma të akum gjofë për atë e jo. Pa folim shka është? Në mu këna e ma shumë. Po, e vërdet është. Pra të punë. Në mu këna e ma shumë. As. Në malon dy janë. Vesh një asë është. Apo të përmendim shokë të mi të atë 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 Po Ajdar për mu, me mua ka pos për Ajdar, me mu. Me mua ka pos. Në do e rronin të thonë, aman, si që shme të dujtë burë, aman... Ju më shisha më mullu të zëmëtesh për vetin? Ani, me letra, gre Ajdar. Po mërë me letra, me njerëzë, me gazete, me mëzdesa. Jo me të thonë. Jo, jo, s'ka të thonë. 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 Jo, Nëse unë jënë pëjtë, e më qënë. Këtë të shujnë pa pikë fojë, o Ajdar. Ju më se shujnë pa pikë fojë, se... Ani, Ajdar. Ka gjukat, mi gjukat. Ani, Ajdar, qërë. Vesh një, i zoti besë që më bënë bëjtë. Nënë. Kërë këti rajdojnë në kunën e ti djallit, që ta pa u kryjë të rëtë të treshë i përqitësi, nuk kryjët. Qitë e mletër, ka po, qitë e mletër, me e që të rëtë të treshë. Edhe kryjët. Ja, ja, ta mu nami mu. Për mu po, ka në asan, qitë e mletër. Mune nuk bëj bërëj. Mune, në bëri këmë thonë, në rëmë e thoshë të duha, që si shikur. Mune atë një këmë thonë fort mirë. Piqa se i dite, që u dalë që këtë 33% që i kanë ndryshu senën. Po përbur më ke thonë happy, mas happy të më ke qëtë 33%. Në vishë një, letra kanë, jo si më ka qëti ty, u ti e kyqen se 33% që i u lipës. A nuk ma fjerë? Jo s'ta këmë donë. Po a ki lipë? Nuk i kim letra, po, kina posë, jo për që punë, dhe këllu ma nëjë. Ja, për qëto? Ja. A ta më burë, a ta atë e tajdori, ku artë puna kanë qitë. Kushtë e kanë qitë senë, kanë lypë 33%. Po mirë, tash ti përgjegju. Ti ma kishu mu në mesaj. A ma kishu në mesaj. Ajdar, në mujme thoma ka morë dikosht telefonin e ja ka shu Ajdar, ti mujme Ajdar në taolit. Nuk po me shfryzu mirësin të ndër. Ju mërë se jem ljodhë më shpirë, se i sena pas dherë këmë tira zanë. Jem Prishtin, jem Tiran, jem këtu, jem atë. Shikues të ndëruar, po dëgjojmë muhabetën e takimin në mes Hasan Beshajt, vëllajt e deputetit Hajdar Besha e Hajdar Podrimaj. Në takim është diskutuar një transfer aksionës për 33% të Beçaj. Transfer kjo që do ndihmon të Podrimajt të mërë të kontratër nga komuna e Gjakovës. Deputeti Hajdar Besha në telefonat për emisionin tonë ka muhuar në çdo aspekt përfshirjen e tij në këtë rast. Ai ka thënë se nuk mban përgjegjësi për veprimet të vëllajt. Unë prapë po thëmë, nuk kom ide për këtë farë qështje. S'kom ide. Nuk kom qenë pjesë ati marë deti. Realisht, kur një temë, një gjotim, në ata një nuk biseduhe. Ata dinë realisht këtë punë. Okay. Unë i kam edhe 5 vlazën, e 2 motra. Pe kupte. Edhe tonë jënë që po është mi 30 vjetë. Asë një sështë në 30 vjetë qërë. Edhe ta shumë nuk më i me dhonë për ti, se si jam zëdhanë si kur njoni. Tonë jënë ato. Pa tjenë posta përzimet, apo zonë në nëse në të kumë potencuat e emni mund të me lymë përsare prokurisë, të gjykatës me nga dhonë krejt ato, nëse t'i kush ma ka përmën e vladë në kune pa ditin. Shikues të ndëruar deputeti Besha i pretendon se nuk di gjë për këtë rast. Aje që farë dëgjohet në filmimet e kryera nga Hajdar Podrimja, është momenti kur pretendohet se i vllai deputetit Hasan Besha pranon një telefonat nga deputeti dhe kërkohet me çdo kusht që ai të lihet jashtë këtij muhabeti. U mamën te fundi fundit të kupon më i dorë.
Halo. Aj bara, najde se na mani. Ti, ovo će što gleda u tišku. Gjali će mi tako, aj da podijem i da ti dosta. Šta je tamo ti? Ovo se ta fermen kuši, ni ke škuptim, buro ni fermen kuši. Ovo je dar. Ovo se goci sad nga poli, me tonë regullaj. Ovo je mono, ovo je mërmanë të anë, ju që në përisi të juaj dorë. Qënë mërë, të më qënë. Së më ka të më që ka prish, kë, hajdari. Pas në është se ka. Pas në është se ka, po që atë fjallë e tha, e vendëshunë sa. Ja, pra, hajdari. Po, mërë, pasha që të bërbjok. A i, më të bërbjën bërbjok. Më të bërbjën bërbjok, hajdari. Se bërë vërë se në gjirë krejtë, po, në tigre që të pra, hajdari, të bërë një horë. Po, të bërë mërë horë, atë ku në kanë cumë, flaj jam më konë më mdujtë besht. Pasani ta? Vol, ajdari ta? Kur s'ki fol kur me ta, për kitë punë, se ku më nëni. Për ty ku më fol, ti e këtë jenë prezent të teme. Po, ajdari, më përkur se në pojnë ashtë të ajdari. Jo, më përkur, bon. Boja unë të përkur. Bon janë se më kam pështetë për zitë. Po, e se në ashtë të si dy farujtë, në që të dilashtë. S'ke në nuk e për dilashtë. Po, shka për dilashtë? Ajdari, budon në ashtë të Ty mu, nëhi, ajdore t'i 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 Se e kanë prish, pa një drejë sa kanë, ajdarë në një një? Jo, jo, shkumbinje ka prish. Se bom se ajdarë, dha, ose qitë në letër, bërë të s'ka. Sëmëjmet një mu, tha, sëmëjmet një mu. Jo, nuk në shkruot kontrata. Jo, bërë, tha, sëmëjmet një mu, bërë, ajdarë, në gëmër burë, tha, sëmëjmet një mu, sëmëjmet një mu, asa në të dhe u kujma vete. Përsh një, unë jam i zot i bes. E dhe në bëjbe. Që bërsh një kom. A që do me him të lashe, që pëthu të him të lashe? E shtiru njerë mja përmen me emin, pa haka shire. Kjo përmen me emin? A këmton që vla jam më kone qësë? Po, s'ko hakë. Nuk i thua shokit të këmrujt mesajtë dhe i kom poshtu që ka aty në këmë mesajtë të asane. Jo, më bejtë. Dhe më këtë një loja e darë, me di që i hupi për kretë jetën e nuk me e qësë mesaj të tonën a i telefonat tonën. Qa kom bonu në ti? Uj që s'kom thonë, vla jam më kone, kam i qitë. I tek të lashe më. Thuj, thuj, thuj. Nuk dhëmë që më kabutëm. Se përman një. Po përman ajo mërdesh, viqa muj. Ajda nuk kabutëm. Dhe djolin rahat, nga kabutëm ajdare. Po përnu më në një mu. Unë jëmë kënë shkaktore, nuk më në një mu. Qëfar një me se mërgja? Po mënu, nuk ka mujt. Qëfar një me? Ska mujt mërgja. Qëshmër ska mujt me shkumbinin? Jo, vish një. Po shkumbinin a i gjutë, i thatë shkërtore, tha unë e krejnë atë jamen. Vish një. Po, edhe a i dorit i ka thonë, hajtë arë një kardionë. Po, ti, Asan, unë që këmë thonë në më një mu, me në një mu, me të lavera. Se fort një e dinë që me letra e në këmë dhekit. Edhe jo, jo në të më thonë, me gazetarë për krejtë prallë dhe kërë. I thonë, fotja. Fotja, pa e dhe. Po, ju, ju, në bëjtë Unë që aty kërsh, fërë në iva, edhe piqë aty, u bolion që. Majdore në kërsh me kërsh kuptim, heke, qatë kjo, emin e hajdar pjeshëm, edhe emin ka s'kele ujë për me. Dere këtë falë me të të shkajon e vrapë, dhe që atjet e mëqinët. Dje që ku kodin bashkë? Ja, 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 hesh, bashkë du, hesh. Pa ta tiri, dy me të hajdar është ashtë, shka me kërë edhe? Shka. Se i thonë që kërë. Unë i thonë mashtë. Që është të përthu të ajekin, që shme dhonë në mjekë? Në pejtë në mjekë, në volan me i dorë, në të pejtë në vajko, që shme në volë masë, anë në që shme lene? Hada thuj, hada ata, ose shkoj atje, ose shkoj ma atje, shkoj atje që tash, atë shkojnë bashkë. Pse, tim të atë shkojnë bashkë, tash të më tjerë, pse më shkojnë? Unë e këmë dhonë të emë. Si ka mërë nga të përqes me zonë dritë, dhe që përbohë më borë, më në apazinja dhe në vizarë mua ti, mora zote. Po më dherë nuk qëtë zonë dritë me ta. Mërë kje me ati letë përsa të si më kalionë? Nuk një mënë e të. Po, flaka letë. Ka zonë shkat një mënë që po në pëdallë përka. Së përdu e që, vishë përdu mi vi ka zonë rritë. Shikues të ndëruar, t'ju rikujtojmë edhe një herë se për disa herë ekipi ynë ka tentuar të marrë një qendrim para kamerës nga Hasan Beçaj, por ky i fundit nuk ka pranuar të flasë. Të vetme përgjigje e kemi marrë nëpërmjet një e-maili.
Un Hajdar Podrimin e kam mik dhe ndoshta edhe kemi bërë biseda punën ndonjëherë. Sa i përket këtij pretendimit të tij se kin se uni pas kam ofruar mbështetje politike, kjo nuk është e vërtet, sepse un nuk jam kurfar faktori në politik që t'i ofroj dikuj ndihmë. Ndërsa sa i përket pretendimit tjetër, se un pas kam biseduar me vllahun tim Hajdar Beqa në lidhje me i ndihmu Hajdar Podrimajt, as kjo nuk qëndron dhe nuk është e vërtet. Me Hajdar Podrimin kam biseduar në lidhje me disa padrejtësi të cilat ai pretendon se ju kam bërë nga komuna e Gjakovës, dhe i kam thënë nëse ka fakte që të kanë bërë ndonje padrejtësi, atëherë drejtoj organeve të drejtësisë. Kjo është e tëra, shpresoj se të kam ndihmuar sa do pak në kërkesën tënde. Sa i përket me bëj intervist e filma, nuk shën do një arsye dhe të sugjeroj të merësh me të vërtet me gjëra të rëndësishme, e jo me këso gjëra koti, që neve në Gjakov ju themi muhalife. Kërkoj nga ti që të mos një losësh njerëz me fjalë të rrugve, sepse për gjërat e pavërteta dhe shpifje, atëherë njerëzit edhe mund të ju padisin për shpifje. Ankondi për riciklimin e mbeturinave në komunën e Gjakovës ishte hapur në vitin 2017, ndërsa kontrata ishte gati pak para zgjedhjeve. Ndryshimi i pushteteve solli edhe ndryshime për kontratën dhe tenderin. Për të sqaruar se pse kontrata kishte vonesa në nënshkrim, kërkuam intervistën nga i pari i komunës Ardian Gjini. Ky i fundit nuk ka pranuar të flasë me arsyetimin se lënda tashmë është në prokurorinë, ndërsa në intervistë për emisionin ton, drejtori i shërbimeve publike mohon se ka lidhje me kërkesat për të bartur aksione tek familjarët e njerëzve të PDK-s. A u shpërzi politika në këtë ankand? Nuk besoj. Absolut, nuk besoj personalisht për flas, për shkak se unë jam pjesë e politikës me një farë forme, mirë po zakonisht dhënia pronës në shfrytëzim. Është ankand i hapur publik, ku në atë komision marrin pjesë të gjitha subjektet politike, po të njëjtën kohë edhe ekspertë të fushës, drejtorët relevant të fushës. A ka drejt dikush me kërku hisën në emrin tuaj? Absolutisht jo. Se kërkesa jonë është më shku lëndën prokurori. Mu për shkak të përfoljeve të caktune. Prokuroria është përgjegjëse për identifikimin edhe për piketimin e të gjithë njerëzve të cilët thirrën në emra të caktuar për përfitime të caktuara materiale. Është lloj deputetit. Është lloj deputetit, nëse ka ndodhur është për keqardhje. Po ju lidh juve, po thotë se është mik i drejtorit. Shiqo, unë e kam mik kryetarin e Partisë Demokratike Degës Gjakov. Hasani është vëllau i tij, po nuk po du me hinë paragjykime të natyrës tillë. Për çeta është mirë mjalon drejtësisë me marrë vendimin e caktuar. Drejtori i shërbimeve publike Shkumbim Kastrati nuk e mohon se një Hasan Beçaj, pasi që i fundit është vëllai i deputetit Hajdar Beça. Mirë po mohon të ketë dijeni se dikush ka kërkuar tall, apo si shënjeve më mirë, përqindje që të kryhet kontrata. Kjo kompani pretendon si e ndërru kriteret brenda ankondit? E tash dalim edhe të ndrimi kriteretve të ankondit. Ju ka ofru kompanis me në shkur kontratet në bas të kriteretve të caktune. Kompania, kryetari komunës e ka në shkru, ndërsa operatori ekonomik nuk e ka në shkru kontratet me pretendimet që ju po i thuni. Në momentin që ka pas kësilloj të para gjykimes ose gjykimes, nuk po du me diskutu, kryetari komunës ka rekomandu zyren ligjore me shku lëndën prokurori. Faktikisht, për faktin që ka shumë zëra përfolje të punës kalume dhe tashmes, të komisionit kalume dhe komisionit aktual, atër kryetari komunës ka marrë vendimin prerë që lënda du të shkojnë prokurori dhe të për se cilin individ ose person që ose në form ose form direkte ose indirekte ka interferu në procedurat e dhënjes së pronës në shfrytëzim, të mirë gjyqësia me ta. Do të thotë kjo është përgjigje zyrtare prej meje në me rekomandim të kryetarit komunës. A jeni njoftu ju drejtor që zotri Podrimi apo pretendon se ju është lip tall për zotri Podrimi? Nëse ka deklaru kështu, ai ka drejt, ekziston mundësia. Për këtë janë organet gjyqësore, për këtë kanë shku lënda në prokurori, edhe për këtë kryetari i komunës ka kërkuar me domos që kjo lëndë të shkojë në prokurori, me qenë të identifikohet nëse ka ndodhur një gjë e tillë.
Ai thotë që jemi të gëzueshëm që shkon ka shku London prokurori. Sinqerisht se ai thotë që përqindja ju ka kërkuar prej inimikut tuaj, që është Hasan Beqa. Nuk ai mundot me deklaru këtë në prokurori. A njehni ju Hasan Beqën? Unë e njoh Hasan Beqën si figurë, mirë po ai duhet me deklaru këtë në prokurori dhe secili person përgjegjës, të cilët kanë kërkuar në çfarëdo forme, duhet të përgjigjen para drejtësisë. Du me ta tregu një mesaj që na e ka dhonë neve, me cilin po pretendon se Hasan Beqa për me i kry pun, që është vllai i deputetit, Hajdar Beqa për me i kry pun në komun, i ka lyp 33% të aksioneve. Për këto duhet me marrë bëndim prokuroria. Nëse ekziston ky shkrim, duhet seriozisht me marrë prokuroria. Cila është lidhja juaj me Hajdarin dhe Hasanin? Shiqoni, kryetari i Partisë Demokratike Degës në Gjakovë është Hajdar Beqa. Normalisht që unë kam qenë pjesë e kryesisë Partisë Demokratike dhe normalisht që nifëm me Hajdarin. Nuk kemi këtu nuk është kurgjot sekrete. Mi po nëse dikush është thirrë në institucione, në lidhje të caktuara, atëherë duhet më marrë prokuroria. Komuna e Gjakovës kishte hapur ankand publik për dhënien me qiratë pronës komunale për 15 vite, e cila do përdoret për riciklimin e mbeturinave. Kur komuna u dhiqe nga Mimoza Kusari, kontrata kishte mbetur vetëm të nënshkruaj. Pushteti i ri i AK-s me PDK-n nuk e kishte finalizuar kontratën, por tashmë e ka anulluar atë. Shkresën të cilën e ka siguruar Drejtësia në Kosovë nënshkruar nga kryetari Ardian Gjini e datës 28 shkurt 2019, thot se ankandi i riciklimit të mbeturinave për komunën e Gjakovës është çështje e mbyllur. Arsye në anulimit të ankandit nga komuna e Gjakovës nuk po e din as drejtoresha e firmës nga Gjakova Riciklimi, Kimete Zenuni. Ajo po thot se qindra her ka kërkuar në shkrimin e kontratës nga komuna, por një gjë e tillë nuk kishte ndodhur. 2016 në fakt kom konkuru për mbeturinë këtu për deponinë e Borllogit. 2016 i kena dërzu me letra me kësh kana kanë lypi kena qu, e kena bo dhe projekte me Hajdar Podrime, shkana kanë lypi komuna kajtja kena qu, edhe preja se ditë sot asë nuk nga kanë thirë me në shkru asë kur gjë eqë. Pse po ndodhë kjo punë? E komuna adin mas mirë, ti po adin edhe Hajdari, pse? I kom disa punëtorë, ofër gjysa e lagjes jeton prej që ti Borllogit, punojnë të unë edhe e marrin pakën. Edhe keni dashur prej komunës me fitu ankondin për me riciklu mbeturinat? Normal, po, me riciklu mbeturinat, po. U vërtetu që edhe me ankondin cili kem konkuru, nuk ka pas të bëj sa në hish me pik transportit. Transporti duhet më bua aneks kontrat ose më hap të ndër. E kanë prej ankondin e kanë qenis këtë ankond, cilin të thethë jo me shta janë, kur unë e kam edhe të pare i në originalin. E kanë ndryshu, për thu? E kanë ndryshu. Ato me dokumente, dokumente, i gjithë dësan. Hartë puna që i kom gjithë, mas nej, kontratën me dy kontrata. Qatë kontratë që e kanë nënshkru kryetari, a ka drejt, a s'ka drejt e diligji, që e kanë nënshkru, për mi bajt Gjakova i ciklim me 3 euro, kurse mi pagu 6, s'kum pranu mi nënshkru, me që atajnë bazu, gjaja kështë se kemë nënshkru në kontratën. Kurse komisionit i ka ndonë tjetër kontratë, cëllat i kom dyjat, ju dëshmoj. Pia ty, i kom hi mas nejma ato të mijat, gjdo dokument ju kom zonë me dalavera me falsë. Me kontrata, me në kanda, me shdësan. Shikues të ndërrua në mesi me shpresën që Prokuroria e Policia do i hetojnë pretendimet për përqindje të aksioneve që u kërkuan për nënshkrimin e kontratës për reciklimin e mbeturinave. Ne mbesi me shpresën që Prokuroria Shtetit do e trajtoj me seriozitet këtë pretendim, ndërsa ne, kaq kishim për sonte. Jo mund të na shkruani në kallzo.com. Unë tani po ju lë me rubriken Policia dhe deri të prëmtë në ardhshme, nga unë Krishtin Gashi, ose shkeni ligjin.
shoqërimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtë. Ju lutem të lirëni rrugën dhe të shpëtoheni me qenë.